sorry, John, you can buy this program. And this, we're going to give you a link. And we're going to give you a bus. Let me joke on this. 2735. Lucas Lua, Egamarta de Griffin Lane.
shohën gjyshin, të më fred, daljen e basit në cep, ja ku gjuën e me të majtën e ti, nuk ka shtu në të tabelja, nga bitu, edhe një, Stroberi. Stroberi, ja ku depërtona, edhe në fund, qëtari ka parë, ka, dhe këtë gjyë në gjyra, parë një depërtim të Stroberi, në është e pa mbrojtjen pa vendosur, dhe vendosi vetë në fund që depërton dhe Shumë të një gjuhet e dhe njëre Gjëzatori që i bashkuat e Utës pra në këtë sezon Kujtojmë që në këtë sezon të Uta Pra Rishtas ka marë pikërisht Dukri, Stroberi, Ofden dhe Richardson Ndërkoj që Pelizier është nga sezoni këtë uaj Dhe natë një shtere Miranovic Pra përse përket të huajve Këmë në ka Griffin, rjetë në 7, Uta plus 3, Griffin pason të rjetë e Kbasi, Kbasi i tomin poshtë, e Kliljaj, si një gjuën për një kësatë, e një një Kliljaj, ka 4 shtu dhe ka një i, ka këtë një pikur dhe i shtë Uta, madhe në Stroberi, Thorne, Stroberi, ka një të rjetë, pasit të Gorea, Gorea i qimi, ka një të rjetë e Kperizier, është pas, Ka Ogden, 5 sekonda, Gjuane, në gjështësi, nuk ka shnua, Stroberi, ka marrë kompëta 5, Gjuane, ajo, fantastik, Stroberi, ka marrë kompëta 5, ka gjuetur direkt, pa unë burko, dhe shtu në ajo, ka marrë atë të shtyrë që ka marrë 2 gjuet e tira, falë është i Djokovic, falë i ti parë, nga ne shumë edhe njerë se si ka ndodhur në ajo, aty përplasje mes të dyve, dhe ka dhe gjuet e të tira, e ka shnua të parë, dhe dyrën, plus 2 të Uta të mende shkore plus 3 4 minuta kanë kaluar ka përshimë të plus 4 po tërgojnë shumë kujdesme as njëra ndoshta ende nuk ka hyrë në ritmin më të shpejt që kanë po tërgojnë kujdesme shumë edhe një basi Lidaj, bo, për ideja po, kanë në hyrë aty në gojnë nuk shkonë në të të dhe këtë gojnë vich shumë dhe shumë Stroberi Jakos, Perizieri, cili dhe përtojnë në Shumër të një të ute Në plus 5 Në të kërgjim dhe të që ka bila E pikve, po, 4.9 4.9 u vejsh të uta Ja në to, pas të shumër 4.9 të uta E shka me plus 3 Në shumëri Kini pasën të këpëdhen Rajnë ofëdhen Ja dhe për një ti Pak të si për pasuar Ndërkoj që vërshonë, sëmi me Stroberi, ka dhe 8 sekonda vësimit e Utës. Stroberi që kalion dhe në minjë të gjithë 3 sekonda. Edhe gjuhetja, nuk arim. Kisët në tome dhe Griffin. Jaku vjen Djokovic. Gjitre pikëtë sot. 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 Gjitre pikëtë Ja ku ndalo dhe gjua vetë për një Sa për me për sigur A i përkupton ndoshta që mbrojtja është fokusuar të këtë tjerë lëtarë Dhe sidomos të këtë dukri Shtu ndoshta për jebet një farë hapsirë që a i Po e shrujtëzon është me plus 2 të uta Djokovic Basi Dhe kërë që të uta do të bëjnë ndrimin e parë Bët gati Richardson për tyrë në gjoj Ja ku hymë tani Njërë tobe po është atitek Ljagojevic Nuk arinë shënoj Ndërkohë që unë shfarë lukë në tabelë, dhe kësa në fund del jashtë dhe i takon të utës, shikojmë ndrimet, shikojmë ndrimet. Do t'u le dupi dhe në loj është Richardson. Pra vazhdo me pjani në pi, Mijatovic me 1 qëndë, ndërsa Goga ndronë 2 lojtarë, putë Strazimin dhe Lewis. Pra ullet Lidaj, po edhe Griffin për Goga. Pra këto janë ndrimet tani, për betë 4 minuta ka kësho periode pa. Sak, sak, shtenë të ullër e të diferenca një me 5 pikë, 19 dhe 14. Edhe një, Djokovic. Leonarevic, Strazimiri. Edhe një, Bljagojevic. Kërëvic, që si
Duan një më njëra ka mundësi se të ka Stroberi për ball, nuk ka shkuar. Nisë Ogden. Ryan Ogden, kalon, po, ball. Një të reqë në fund. Strasmir, falë të në parë, nëse. Shumë e ka të rupa me 18 sekonde. Kamata një Stroberi, mund të liqë e sot dhe si duhet. Jako është të një lartë, Gorea. Kalon nga një Stroberi, 3 minuta këtë periodë. Stroberi që do të duaj një me një dhe nuk ka kohë, 2 sekonde dhe gjuaj Richardson. Shtu bërë sak, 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 dhe sot është i vjetësën. Në kohë që përgojë pushim, ka dhe një përmërsim shumë të mirë, shumë të mirë dhe të këta beta të kneoni që ndizet kur ka 0 sekonda, batë në finalin e kubës femrave, duke është sistemuar, le digjojmë pushimin. Zakon të njështë kuadrat, nuk po luen aje shpesa luen zakonisht. Ndo se një në te i vynë, ndo se në luen e ty normale. Tëpën e ka thano, i cilë ka hyrë të një luen për Gogën, janë kërë pra sëri zëvën, të të udo dhejt 21 me 14, Ljagojevic. Ljagojevic, i cili gjuën për tre. Dhe në fund nuk ka shkuar. Dhe kohë Ljus, e të një jetët Ljagojevic, i cili dhe përton vetë pasin ajer, Ljus që nëtë. Marder Stroberi, gatë që i ka foru gjatë për spostimit e mbrojtës i Gogës dhe kush del i lirë nga skuadra e tyre, qofë në seka, qofë në qëndër. Në kopë Ljagojevic, kundër Sumi Gogës, tre kundër një, Strazimiri vetë. Metër gjatë, sotë në qëndër, sotë në Gogës, dhe të ullur të një diferenci, e njëzë një të të mjetë, maksimalisht arritë dhe në 7 plus të uta, kadën, Felicia. Juiz, Juiz që një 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 Stroberi, Jakub vjen gjithë në tipë të tre, nuk ka shkuar, në të bejnë është Juiz, e ka marrë dhe në Ljagojevic. Straz një, të ndër të Ljagojevic, në do blogu lartë, Ljagojevic, blogu pasi për Juiz, dhe ka faul të gjyqtari. Ta shikojmë nga përsëritja sepse ka protestuar pak stoli i Teutës për këtë episod, ja ta shkojmë edhe një herë debërtimin, shkoni pasin dhe ku vjen Jaku është. Jaku është episodi prap pak e diskutueshme në gjithë. Duke do të kemi një ndrim tani tek Teuta. Shkojmë është zëvëndësuar pikërisht gore, ja dhe tani do të luajë Teuta me dy qendra. Pra me dy qendra shtatëtar, qoftë Dukrit, qoftë në Richardson, të dy një kosisht në lojë. Ja të shëmë dhe gjuhet e dytë, të Lewis. Dhe arru që lojë, ka 21-20, të veç të uta, me vetëm një pikë pak në parë, ishte me 7 pikë në rëtë. Ka është të parciali, gogës 6-20, në një në rëtë. Herë, Felizia, të dhe poshtë, të Richardson. Shëmë dhe, të edhej, me Lewis, gjuhet, sa, sa, plus 3 të uta. Jemi në minutin e fundit pak a pak të kësaj periodë të pak. Strazimiri. Strazimiri. Si shikojmë po e duan pikë rolën Jak në Lewis. Jaku futët, por në fund ka një. Jo, nuk ka ndryhë nga mbrojtja, për të dalë jashtë. Dhe i takon në Teutës. Shëndër, Stroberi. Këtë dalje në rëtore ka gjithër Ogden. Ogden të gulluar një me një në stanët. Pasin po ka kërtuar Djokovic. Vazhdojnë vetëm, Djokovic, depërtimi. E ka blokuar, Duki. Pas për parë, për Felizje. A i me njerë të Stroberi. Në në tani në minutin e fundit, pra gjithëse i mbedën 25 sekonda nga kjo periodë. Duki, duan një me një me Ljagojevic. Kërë me hapë njerë të Felizje. Felizje, faul. Faul.
për shpëtsuar numër personalve, kështu që jep gjuaj të gjitha. Dirigjer do të ketë gjyqe dhe gjitha, shpalli pare Lewis, mund ta kishte shmangur në fakt, kështu jep gjuaj të gjitha. Por më vjen ndoshta e kërcënuar sepse patjetër që Pelizier është më i shpejtë se Lewis dhe mund të ikte në lojë 1-1. Shumë lehtë. Por që 20-20 të Uda Udheq me 4 pikë. Dhe nuk shënon të pikë. Në shumë pjotë anë i për dohë. Dhe ka sëra si mirë. Shoj, Djokovic, e le për Thano. Thano, në cili dhe vërton, në fundë e qona vjen në cep, sëra si mirë e këthen dhe njërë të Gjagojevic. Gjagojevic do atë tjë, po, falë. Falë, herë, dhe këri mund të kështë shmangu të nëzori gjurin në mënyrë demonstrative. Ndërkohë që në lojë do tjetë Miranovic për të utën, do t'ullet Pelizier. Se 21 sekonda, 21 sekonda nga kjo periode parë. Sudni me 14 sekonda. Ka marrë dhe një Strazimir, shkon dhe Djokovic. Dhe për tonë aji, dhe në fund gjyqtari ka parë tjetër faul. Është 4 të sigur që për të utën, nuk ka gjuajtje. Do të viska via fundore. Dhe Suni kalon edhe njërë 14 sekonda. Strazimiri që u të nga via nësore. Shkon në Juli Stanimoj, jadë njërë Strazimiri me Djokovic. Djokovic i zyri kontrolon kohën, 4-7 sekonda, ja ku ndalon. Dhe po pasi për të Strazimiri, 3 sekonda, i bukur pasi gjuajtja Thanos për 3 sekonda dhe fundit. Dhe të gjojtë Kjerena. Gjohet sirena, një trafik që bukë i thanës, por shumë bukë pasimi i Strazimirit që pa të lirë lojtarin atje totalisht në cep në kraun tjetër, një trafik që me shumë pesh, së të ujtë diferencë tani në një pik të Uda Udheq një. Thanovic, pas njerë dhe Gjokovic. Jakun të kohë kalion të Strazimirit pas, Kota Bukri e ka vjedhur plisën të pas plisës të rëzmirë që Gjagojvi që të hynte më shpejë, po shposhë. Dhe tani duke të ndrojë të rëmirë në të rëmirë, sepse përgjët gati të rëmirë në të rëmirë, por kërkojnë diçka të lojtarës të utës për një top të prekur me këmë. Ja të shumë njërë episodin se si ka ndodhë, Jakos, pra duke si kështë rëmirë ka prekur me këmë. Të përkërkon dhe Miranovic, nuk e ka parë, nuk e gjyqtari, përsëri dhe në jep qarë gjitha, këto raste heqin dyshimet, absolutit interpretimet. Nuk e Djagojevic. Ja dhe njërë, sukë pra Griffin Rejmë për Gogën. Ja Djagojevic, dëpërtimin nuk ka shkua Juri, si po dhe dëfosht. Djagojevic e ka të pot, tirin e pason e cep, ndëhyri nga Pelizier, ka dalë jashtë. Dhe takon atë njërë Gogës, 90 sekonda nga ky aksion. Ka ullë Strazimir dhe organizon të arinë Griffin. Ja ku gjenë gjuajtë për tre. Thano nuk ka shtua, thëmë do bëjnë e ka marrë Dukri. Zitonë të arinë Strober, Dukri, Miranovic. Zona është të darisht e lirë së të dyqë të rëdhja në kraun tjetër. Miranovic në dojtë të provonë që duaj 1-1. Ja ku dhe përtonë, do të japë një pas shumë për shtirë. Shkonë në një të Stroberi, nuk ka shtua, top të bëjnë. Dërin Miranovic, ja ka vjetur topin, Strober, që t'ikutet, pasin, edhe një Pelizier, tenton për tre, posa, sa, shumë në cifre tabela, shumë në cifre, Goga nuk e zëpërë një top dhe i dha shansë për të sëmuar sërish, duke shkuar në të momentin e plus 4 të uta, 27-23. Shumë dhe një Griffin, ja pasin aje, aty poshë është Lewis me Forbes, arim që në dhe 27-25 të uta në avantaj. Strawberry njërë të këtë këtë këllon të një Pelizier. Pelizier jakë të depërton nga Fano gjatë shëshyrimi. Shojnë me qënë se ishtë në tërgjime si vë nuk ka gjuajnë për topin njësë nga ansore, për rikën një ansore dhe
shkruajnë me 14 sekonda. Kemi gjë të njësë në Strober, i kini kalon pak në mbrojtën e ti, ja, dhe përshin në shkruajnë, dhe ka ma faul. Ma faul, mbrojtja duhet për shëndrojt, shojmë një kalim shumë të lehtë. Dhe të Stroberit në të rast, pak më parë, pa në dëvërgjimin e Mirana në shkruajnë, janë disa momente delikate këto që mbrojtë nuk mundër të në poshtër në lojnë një me një të të ishte hapë shtigje shumë të leta në te për asis të këndra. Nga dhe e para, në sakë plus 3 në të moment të punta, 28, 25. Në poj që shumë dhe në dydëm, plus 4 të punta. Të një të Gjagojevic, ka marë Gryfin. Në të një po jetë në fakt rritëm të shpejt, godës në fund. Edhe një. Tano, po që gjerë ka parë një të shtyra të dojnë në zonë, ndërën pa top. Njësë edhe njërë nga via fundore, në takon godës. Shonde. Oh, një të shëtim nga të dupi. Dhe do për tre me një Perigje, për tre sak, sak, një që Perigje. Ka arritur në fotën e dinë dhe pikve veta i. Vazhdon, vazhdon, snajperi në kom Miranović i kiri ka tje për topin. Janë fut pasi për Dupi! Shqipja, Shqipja! 34-25 e Perigje, 34-25 u vejshte Uta, plus 9 kohë mende. Plus 9, shikoni çfarë aksioni, asistin i bukur dhe e ka shumë të lehtë. Një gigant si Dupri shënoi duke qenë në plus 9. Ju dëgjojmë pak. Ta përshënojnë letë, i thot trajneri, praj Gomes. Darko, duja që ata përshënojnë letë, të da i po në marrin të të ndapejt, pra këtë e në letët, në këtyre pak në këtyre dhe fundit, Goga ka marrë dy pushime, pra nuk ka në pushime, deri në fund të kësaj periode dhe të kësaj pjesë, pra nuk ka në pushime, të uta nuk ka marrë sire, pra ka dhe dy për të marrë, tani në periode dy. Ka hyrë në lojë Basi dhe Strazmir është hyrë në lojë, atë që edhe po përmendëm pak më parë. Gjagojevic, Basi Jonje, Jonje, Jonje. Do të kopë jashtë. Atë që po të edhe pak më parë se Strazmir, po jepte shumë rikëm lojës dhe uli vetëm për një pasim të vua, po që ta një Rikteo. Rikteo dhe Basi në lojë, nuk është dhe Gjokovic, ndërsa të këndrat nuk ndryshon, ka asgjë, pra Lilja është ndryruar që të më dhe i cena golli pra nuk dhe këtë zhuar. Dhe ja Dupri i cili që nësëri. Dupri ka arrinë në kotën e nëmë tipe. Pra këtoja është nësë më të mirë të Kauta, Stroberi me 11, Perigje me 12 dhe Dupri pra me nëmë tipe. Kadrën e Strazimiri ka kaluar në plus 11 Kauta. Basi, topin e set, Djokovic. Gjohen në kotë. Basi i cili gjuhen, nuk ka shnuar top tabelë tani nga Richardson. E ka marrë Miranović. Bëhet e Stroberi. Në vjen kalon të kë Miranović. Shko Miranović. Futur në zbulitare. Ka futur kujtemi në fund të periodës së parë Miranovićin dhe është bindur sot po luan mirë dhe nuk e ka ndruar më. Ndërkohë Jako është lidhaj në lojë Ulet Gjagojevic. Ulet Gjagojevic. Që diçka dha në fillim të ndeshjes, por ka dhe ishte të tek ato pasimit gabuar të organizatorëve, futet në vones. Shkojmë dhe pa, Stroberi, ja gjuajtja. Nuk ka shkuar, niset Djokovic, edhe një Strazimir. Shkojmë Strazimir, ndërko që duket një kjetët në drinë, në të uta, ka mundësin të arritë bëjë rotacion, Strazimir në topin e pësep. Djokovic që e këtë vjetë e Strazimiri, pasoj me njërë dhirin, dhe sa Djokovic e po dhe fal, fal nga Miranović,
gati për dy ndoje është edhe Ogden. Do t'ullet Strawberry. Strawberry nuk ishte ndruar as një moment deri tani. Djokovic e luan me Strazimirin. Jako Strazimiri pason atje në set basi i cili tenton me të majtën gjuhën, nuk ka shkuar top tabelën edhe një herë. Richardson janë shumë të fuqishëm nga Bej, edhe Richardson ai dukuri. Po Miranović, ja të vërtetë. Po gjë ka parë hapa. Ka parë hapa. Nga Miranović, ja, regjia na jep edhe një herë. Tu e shoj momentin. Pak e dyshim si lëvizim në gjithë atë. Kërë nga Strazimir. Shoj, asë të Gjokovic. Edhe një, Strazimir. Në to, Lilaj. Lilaj, futet, bukur të përtimi. Një të shërëve të. Si pa fat të rëkur. Dhe ta shumë interesant, 22 vjetë. Janë dhe gjithë shkojnë të këperizje. I tiri për trejë gjuhën. Nuk ka shkuar, top tabel që ka marrë pikë Franki Lile. Pason tek Strazimir. Strazimir. Do që drejton tani skemën. Edhe një basi. Bas vason fort tek Lewis shkon. Duket të pjesën e përplasjes me trup jo të duarve, sepse me duar ka bllokuar mirë dukri, por e ka përplasur më parë me trup, për këtë e ka dhënë gjyqtari fallin. Dhe do të ketë dy gjë të tjera. Tre do të kemi ndrime tek Teuta. Do të futet Gorea dhe Strawberry. Do të ulet Dukri dhe Miranović. Janë të zhvillime, si të vidim që Dukri tani ka dy personale. Përbëtëm edhe Gorea ka dy personale, ndërsa në kraut jetës Lewis që ka dy personale të tjerë, pra nga një ose asë një. Nuk që nëmë të parën, Lewis, lëtar që bashkua skuadrës në fund, pra skuadrës të Gogës, bashk me Basin. Që nëmë Lewis, Gogën faktisë të përsa minuta që nuk përshnonë, dhe mbetet Gjithë në 10.36 në 26 dhe ishte uta. Ka dhe në Strawberry. Peritje. Jako në fund, dalo dhe gjuar. Nuk ka shkuar. E ka marrë Basi. Si to në para. Në kohë që do të luaj me Lewis aty në shëndër. Aje ka marrë topin që luaj një me njëtë anë me Richardson. E këtë me njëtë të Djokovic. E lë për Strazimir, që për Basin. Në të Basin që rifutët. Jako kalon tani tek Djokovic, faul. Katra thot gjyqtari, pra është Gorea, personali i tretë. Këtë gjuhën hyja për Djokovic. Nuk është që do të ketë një tjetë ndrykë të rritë të uta. Do së ndrime tani më tepër Milatović po i kryen sepse lojtarët po ngarkohen me personale, çon Gjonaj kë do të uli nga të dy qendrat. Është Gorea, me tre personale rrezikon, kështu që shtytur Alger Gjonaj në lojë. Edhe te Goga shtytur Çano dhe shtytur Djokovic 36-28 me plus 8 uta. Duhet këtë një ritëm ndryshe, ndoshtë shumë të kjetë këllua në të skuadrë. Strawberry, Gjonaj, Benetek, Ogden. Ogden i tri provon, dhe përtoj në fund, ka posh edhe personal. Plus 10 shkon të ura tani. 38-28, nga të shkëm e njerë se si ka ardhur fauli. Shëgjërimi basit, pra, shëgjërimi basit. Nuk kam bështu të ndoshtë, mund ishte shmangur falu. Dua dhe mirë sak. Kusë të mundi e të uta. Këndar, Strazmi. Strazmi, që të këmbrohet. Pra nga Strawberry. Basi edhe një për Thanon. Këndar, Thanon, të Kilaj. Jakub Jendje, Strazmi. Dhe go Lewis, që gjuan.
nuk ka shkuar, po më merr vetë tabelë. Kemi një jashtë zonë tek Basi. Kalon edhe njëherë tek Luis. Edhe një Thano, ja ku vjen gjuajtja. Nuk ka shkuar. Nisë Robert. Fede, pas një njërë dhe këpër tje, i gjithë të përtoj, në fund pas nga të poshë. Këtë dy gjëllën tja. Në rëshojnë edhe në drimë të rinë tek Goga, bëhet gati Ljagojevic për të në loj, Ljuis do të ullet, edhe Thano do të ullet, Djokovic në loj, bashkë me Ljagojevic. Të janë dy ndrimë dhe Gogës. Dy gjë të tjera, në fakt atë që përmenda në fillim të kësaj periudhe që lojtarët nuk rrezikojnë me personale dhe sistemi ka shkaktuar shumë. Gjatë këtyre 3-4 minutave është bërë shëlyer shumë dhe jo vetëm që lojtarët janë ngarkuar, okay, ata kuptojnë këtë pjesë, por është e lojës ndoshta ka rënë ritmi. Ka rënë ritmi sepse po vështrohet më sa shumë. Edhe një strategji. Vjen tek Djokovic. Djokovic i cili gjuan vetë për tre. Po sa i duaj, Gogës një kosh, duaj një tre pikë. Për të kyrë pak skuadrën të ndryshoj, i lojën, sjellin, fush, janë shumë të gjithë. E një diferenta me 9.23. E një, Ogden. Jako është tani, shoj, fort. Richardson e ka të gjuaj të tjerë. Bilal Richardson. Ja shikojmë edhe një herë çfarë ka ndodhur aty me Lila, i cili besoj vetëm ka dora e majtë për Bilal Richardson. Por nuk duhet të kam ndikuar tek ai, ndaj të them po për shkak shumë. Ju skin 10 euro. Edhe fira nuk ka marrë asnjë pushtim në këtë të parë Richardson. Ka shënuar të gjithë njërë duke quar tani në plus 12 euro. Edhe, Strazini. Edhe, Djokovic. Dove të Kiljaj. Basi. Djokovic. Dhe në fund, duket, ka një falë të kësh nga Gjonaj. Ka dhe dy skuadrë kanë pëtsuar, 5 personale kanë pëtsuar prej minutash, në themi. Tani, dhe në fund të kësa periodë, të kemi vetëm gjuhet e gjira dhe asgjët tjetër. Gati bëtë Lewis për tyrë në loj. Shëllon Djokovic të pare. Dhe po edhe Teuta do të kthej Dukri në loj. Dhe po Djokovic të dytën e ka shëruar. Ja dhe ndrimet për Vilaj, pra që ullet për Gogën dhe Richardson ullet për Teutën. Teutën së njështë vazhdojnë me një qëndër. Këto jakë, Strobri. Këllon dhe njërë të Gjonaj Ogden. Ogden pas blokët. Provon dhe përtoj. Dhe njërë të Kukri. Kukri të ri. Ka të shqiftë të bjohet të për parë mbrojtë si ti. Erizier, nga një përkrasim e së dyve. Kunde sëmi. Strazimiri, apo i ai do të nga kontrolli në fund Strasbourg dhe ka qenë një tetë në plus 10 të uta 2 minuta 2 minuta pra nga kjo periudhë e dytë Strasbourg ulet Griffin e loj ndrohet me një organizatori Adam Strobel kur e gjonë Perisje. Shkohen, Perisje. Në fundaj. Nuk ka shkuar. Dueli atë në tabelë. Dhe gjithër ka përë që qka. Nuk e do të ketë sërish dy gjëve tjera. Në periode dhe dhëtë që duke që më po zjatë një jetë. Me gjithë të vëshëllima. Shpalli tre filjurës. Pra të gruve kujtet me dhe Lidaj ka tre falë. Kënë të një
2-3-3-3 u rejste uda. Gryfin. Gryfin vëgata 3-3 po u rejste uda. Këtë nga Gryfin Rejnë. Ja për fund pasën të Gjuis. Shkone këtë detë për tine ka umbur. Shumë është ashtu të saj. Dukri. Nuk arrit do të gjytjen, për qëpare hapje, qëpare kërcim në ajer. Nuk arrit do të gjytjen. Do dhe njerë, Jago është Lewis. Ka rëndur Lewis. Dhe do Dukri, ja dhe gjuhetja, dhe tjetër pa. Dhe do ka problem Lewis për sa duket, shtrir aty në parket, shikojmë gjyqtari. Në cilin dalon lojen, të shojmë problemi që ka Lewis. Ndërko, ja dhe njerë rasti i fundit, pra përsa i përket fallit, por të shikojmë problemi që ka Lewis, i cili duket ka humbur ndjenjat Lewis. Ka humbur ndjenjat Lewis. Ka humbur ndjenjat Lewis. Dhe arsye nuk kuptohet shumë. Ishte në depërtim e sipër në atë aksion, pra që humbi koshin, më pas është shërzuar pak nga pak. Shohim se në fakt të tushme se ndodhi kjo. E vërtet parën, nuk e ka shënuar. Shohim rrodhe të dytën. Kështu, Dukri të dytën nuk e ka shënuar, ai vetë shndrohet koka e 10 pikëve. Edhe një, Pljagojevic, cili dhe përton. E bukur ka të përda blokë, shumë e bukur. Aksion e vërdet i bukur, sepse kërkoj zhytjen në Pljagojevic. Mirë për në fund pat një blok nga Dukri, të pasër aty në bikosh dhe e largoj topin. Ndërsa topin tani të takon në Gogës, sepse Djokovic e përpjasin në trupin e gjitharit e utës. Edhe një, Griffin. Griffin që Kërë njërë dhe Djagojevic. Jago në rrë dhe gjua vetë për tre. Sot nuk ka marrë për si për dreshme 0 pikë dhe rëdani Griffin. Në këta që e në furë gjithë kamenarit të shërën rrë 22-25 pikë për ndeshje. Gjonaj. Nga dhe gjua dhe Miranovic. Që e nëmë për tre. 27-33. Përshkojmë në shumit për kësaj periodet dytë. Në do Griffin që dhe përtonë. Dhe 8 sekonda nga kjo periodë. Dhe ka shkirë jashtë Ogën që që takonë në njënë Gogës. 27-33 në këtë pjesë të parë ndeshë shumë pak ka shkuar Goga. Në shumë i vetë ndoshtaj Gogës i pjotë. Dhe po ja dhe blogu pak më parë nga Gjona i shumë e bukur. Janë në 2 eksenërëzimit të Gogës, ku në depërtim kanë hasu në një blokë të tjilë. Të vëre ka Griffin. Gryfin që po kalon sekonda tani. 10 sekonda. Gryfin që do apsir. Pasit dhe për dhe basi që gjuën për 3 sak. Basi 27-36 plus 11 e uta. Në kohën jadë dhe gjuën e Miranovic për të gjuën për këtë periodë. Dhe këtë pjesë të parë të ndeshës 27-36 dhe ishte uta. Një të utë që nuk mori asë një pushim gjatësaj pjesë të parë që ofte dhe për të përshuar pak lojtarë disaj, sepse në fakt të përduar do shta dhe i parë. Në vidinë se do tjeti gatshëm për pjesën e dytë, si do qofë, në vidinë në pjesë e parë me 11 pik avantaj për të... Lewis është... Besoj
nuk është gatshëm më për lojë, pasi humbi linja në lojën sipër. Rënë dytë. Dhe ka vendosur mosa duket hyrë që është aktivizuar se na gollin. Shohim tani. Ogden. Ja pasi për të Strawberry. Përfundon 24 sekondë që i Sulit. Dhe Sulit takon tani Gogës. Mr. Griffin. Dhe Gjagojevic pasi këllon të rritë Griffin pe të vërtipi Griffin jarë punë që gjua sa për dhjurë vërëzën dhjurë të kërë të marrë dhe një Strawberry Paul Griffin pas blokët duan e të utën e di qëndra si që duan gati gati e blokët Ogden qojmë Ogden. Do të vërtoj e ka të vështirë, Strawberry cili të nëton për tre, gjuatja. Dhe në fund, të martës më Richardson, dhe sakë shërën a i për dy, po ka edhe një gjerë tjë. Shohem dhe gjuatën e lirë, fali kujtëm e shkakuar nga Usena Goli, falit i parë. Dhe ja ta shohim edhe njerë se si ka ndodhur pjesa e fallit. Gjuhet e njerë, e sak. Me plus 12, 50-38. Këtë me nga Griffin. Pasi. Ja dhe një Bjagojevic. Po kalon me edhe njerë dhe Griffin. Bukur pasi. Dhe po shumë bukur. Ka shenuar, ka shenuar Bjagojevic me këtë zhytje. Pasimi shumë një nga Griffin, nga 10 pik diferenca, 50-20. E ka marrë në Strawberry. Ja me shpërcia dhe një. Shtë Perizier, Perizier i cilin të lojë, ja ku gjuë për 3, se kodë në fundë të pisu një dhe pa, ka një shtyrë nga rritë, nga Dukri. Dukri cili po proteston të gjyqtari. Ndërko, ja të shkërën e rinjën se si ka ndodhur e shtyra. Ndërko që këtë kemi ndrin të rinjë, Dukri rezikon, është me tre personale, do të ndrohet dhe fut Goreja në loj. Fut Goreja në loj. Të dhaj 4 personale, por dhe shumë shpejt që Dukri të ketë 3 personale. Është gjithë pjesa e dytë për të luajtur. Griffin. Basti. Ja dhe njërë dhe Griffin. Shohem Griffin i cili pasër fund. Për njësën e golli, ja për gjithë. Shohem. Në të të diferenca, 50-22. Shohem në golli. Strawberry. Rinje Gurea. Ja ku shkora të të Richardson, sak, edhe një gjuetin. Edhe një gjuetin e lirë, në kohë e shojë Miljatovic që po i fletë letarve në ti, ka me Ogden me së të fletë. Në kohë shkojmë edhe një qëfar ka ndodhë këtu, ja episodi, ajo qëfar duke dhe shë, sajrë që Tobi shkojnë e qëndër ka dhe falë. Ja vërshëdhër shumë, ja që këni shumë falë. Shohëm dhe një, topin e ka Griffin. 23-22. Griffin, pas, blokën. Ja ku të përtonë, i havet koridorën, sak, sak të tmaj dhe shumë. 23-22. Ka marrë dhe një, Strawberry. Popular, Strawberry. Dhe një dhe Richardson. Shkohën me një dhe Kviranovic. Në cili pasor e qëndër. A ty gjuë, po, pa tjetër që falë. Pa dhe tjetë tjetër. Në gjithë sunë të Richardson ka vetëm dhe ekskluzivisht falë. Shohën nga një gjuë dhe të lira të Bilal Richardson.
se dhe në dytën. Nuk shënon në kamarë, dhe gojë në stopin të bëhe. Pasi për të Griffin. Pasi, dhe gojë vitë dhe ja gjojnja. Nuk është të Richardson në stopin të bëhe. Miranović, do për parë, Strawberry. Strawberry, Gjuadja. Dhe në fund e ka marrë i sërë gollë të Tomi Nabel, Denisa Čoković. Foul, foul nga Miranović, në dëmë të Čoković. Foul i dytë Miranović. Dhe një kimi da vjansore për gollën. Jako është Griffin, edhe një interpretimi di me të majë dhe gjua dhe sa Griffin. Ate që nuk po bëndë një pjesë të parë Griffin, nuk po shlonë, dishtë në përshisë, pa nuk po e gjenë po atë. Dhe Perizier. Dhe Perizier, pasi, tek, një rama, një skorë dhe vjashtë. Dhe vjashtë. Ishte 3 sekonda, nëzituën pak se që nuk ishte kohë dhe dobër për që dhime e pas, ndërkohë është pushimi parë që merë tani të uta. Merë pushimi dhe shojmë Miljadović që po i fletë Perizier për organizatorit. E kam e të sepse aty diqka ngecë, me gjithë dhe... Topat që po humbet, me shumët që nuk po gjenë shumë në zhjidje dhe këtë si kërkon në qërë fëmim pra për ato pasimet e tërkuara për këtë i fiti me gjithë dhe që këtë një gjithë pra 53-26 të Udo Uhejq të nga Djokovic të dy në brojnit janë bërë në të asë të majtë dhe si dhe dhe ka në probleme sa duke që shikojnë poshë që pa vjetë që në të mundu e loje Pelizier ka problem Pelizier. Shikojmë duket në gjurin e ti. Ka problem, kujtojmë që në këndeshë pra Lewis do një pari që pati një qka ndosht pashpigushme humbi njerë ndërsa këtu në këtë përplasme se duket me Griffin. Ja shikojmë sepse kamera e ka inkuadruar momentin kuru përplas dhe kuru më te doli vetë jashtë fushë Perizier. Ka dëmtuar gjurin në përplasje me Griffin. Dhe kështë lajmë shumë i keqë, të hudëm. Perizier është një shënues, një kësestuadë, një sniper, që shikojmë se sa është shkallet dëmtimit të ti. Në dhe vetër të gogës që janë aty për... ...të gjurë për dëmtimit në parë. Por, a i lërgohet duke qaluar dhe kjo është problem për të hudën. Dhe shumë problem. 4-10 sekonda ka kërkuar gjyqtari, i takon shumë edhe një gogës.
pakën si ka cila nga skuadrat ka këtë lojë bukur apo shënon, por thjesht për këtë lojë, lojë të rrjedhshme dhe aksione dhe kosha. Sepse kam qenë shumë tifozë kanë qenë gjatë së finale. Lagojri juan në pasion Strawberry ka Strawberry. Kronë Strawberry do të luaj me një në fund dalon pintja, gjuatja dhe ka shkua Strawberry një në përgjë dhe gjuë njëse në kripin dhe gjithë të grebe Gogës me 18 sekonda, Goga do të bëjë një zëvendësim në organizim, Grigin do të ulet dhe në lojë Strasburgi. 18 sekonda në shumë Gogës. Mardi nga Strasburgi. Jako është Basi. Shohen Basi nda i Strasburgi. Gogës i duhen, duhen i për tre. Dhe ka shkua, Basi. 54 Jaku dëmërton vetë, kështu që e ka Dukrina aty pranë, dëmërton ai dhe në fund gjuan aty poshtë tenton dhe një Richardson ka shënuar. Ka dhe një gjuan e gjirë pra fallin e fundit që kontestuan. Një basë, ka për Strasburgi. Vazhdo në mbojtë zonare, të uta, gjuaj dhe për tre, e Zokovic. Një qëre, një qëre. Për në ka Ogden. Dhe një, Strawberry. Së në Strawberry, pas blokët. Në fund, Richardson kërkon apsirë. Ljargon të gjithë në zore që t'i apin apsirën. Por pason të Gukri që gjuën përgjim, nuk është nuk. Strasburgi. Një të këbasi, shohen Strasburgi. Basi, pasën të Gdjagojevic, a i pasën aty të këmila e posh. Një të shumë, pakën e Strawberry, një minut ka periode e tretë. Strawberry, cili pasën, një të Dukri që është pak ljarë, por me këthesën e ti, fiton një apo 2 metra. Ka fallë. Është futur tani një lojë, pra nuk duke se ka dëmtim serios, mori një godit i gjumë gjukë, nëse duke me grifin dhe kjo e bërë pra që dalë jashtë, po tani është në lojë. Ndërko, Teuta ka ndryuar Richardson dhe ka vetëm Dukri nga qëndrat. Ndërko dhe gjerë e dhikë. 64-54. Ndërko, Strasburgi. Basi. Shohen, gjuhet e vërtre. Nuk peka skoqi. Vise, Strawberry. Kalon. Strawberry 3. Ka ku të pasoj. Sekonda ka pak. Ja, ku kalon e tja dhe pasin. Një në qëndër tek Dukri. Poshtë personal. Poshtë personal. Në sa duket, Gjagojevi që ka fallin e dytë. Gati Griffin për lojë, pra për Gogën. Dhe të ndrohet Basi, dhe të duhet me dy organizatorë të Goga. 66-54. Luta, pra në avantajsh. Gati Zonë Dukri. Martin Griffin. 67-54 sekundat e fundit e kësa periode 3.
Kimi kërkon një nga qendra që t'i afrohet për bllok. Dhe ko Bjagojevic tenton për drejtuar. Dhe ja, sekondi fundi kësaj bërë 300 gjyre. Ka 675, një dhe kamer, Goga, Wafuro, dhe në 3 pik. Një dhe i një fundi të tre golli, por Gujacic me ndojtë të ndrodhë sërish. Dhe... Si do të vjoj periode 4, dhe Goga, me 5 personet e ka taj Kijaj, dhe po Grivinesh me 3, është Dhivish me 3, por që dhe në nërgua. Tek të uta, është Dukri me 3, Dureja me 3. E të gjejmë story. Duket Goga ka rikryrë se në gol dhe në loj, të po 10 minutat fundit. Ka një sur tani, Strazimiri me Rejnë, pra tani Goga gjuën ndryshe, gjuën me dy organizator, gjuën në zonë ndryshe, por ja qojnë pas ka buar gjitim kundër Sulmi, dhe në fund Dukri, shqytja! Ja dhe kundër Sulmi, dhe Goga merë me një pushim, me një pas ti aksionit e parë shumë i bukur, shumë i bukur. Përdiqin në këtë derbi, ky lloj spektakli ka qenë në të gjitha ndeshjet. Sot ndodhi diçka, ndodhi diçka, ky është problemi i lojtarëve. Sot u vërshëllu. Ndërsa Strawberry ka 15 pikë dhe Pelicer me 12 pikë. Ka të shumë më të mirë të dohutë sot. Në dohë që të këtë zoga, Djokovic me 13 pikë, me dalluar pjesa tjetër janë me 7, me 8 apo me 6 pikë, pra asnjë tjetër me 2 shifra tek skuadra e Gokës. Po ne ka Djokovic. Kano. Nuk ka shtuar. Nuk punë ta lloj. Po ne ka Strawberry. Edhe një Dukri. Jo, sërish Strawberry. Ja dhe gjuhet, ja. Sa e gërëja për tre. Shkade dhe bitë 5 dhe dhe kare. Kjo putët të një të uta, në të sori, këtë një fest madhe, basi, Thano. Edhe një rësena golli. Jandro Djokovic. Djokovic. Vjen gjuhet dhe Strazimir për tre. Marrë dhe një Strawberry. Edhe një Dukri. Dukri e këtën të këtë Strawberry. Ja, ku është depërtimi. Tjetë e falë. Dhe të shojmë edhe përsëritur. Dhe të shojmë falin e më përshëllurë. Komentoni vetë një. Në qëfar patë në përsëritje. Strawberry ka 2 gjuhet e tjera. Ja që në dhe dhe dytën. Ale, 3-5 dhe 7. Realizon 2 nga 2. Strawberry ka rritur në kodën e 7 nga 2. Atëm, Strawberry. Ego Djokovic. Kadim e, gjuën për tre. Shtak. Djokovic, 4 ekipë që një të kratër të tonë. Dhe ka kaluar në kotën e 6 një tikve, Djokovic. Shtak e kadim e 6 gjuën. Perizier, që gjuën. Nuk e shtu. Dhe kadim e, Strawberry, kalon me njerë të Ogden. Oh, shutja! E, Ryan Ogden! Fantastike kjo, shkone dhe njerë dhe përtimin. Shumë i bukur kri nga Ryan Ogden, 76-6 gjithë. Të një të avantajë. E bjenë, Strazimir. Dhe këtë të shkone të cekë ashtu, ku është Kano, që i gjuën për tre, por nuk shumë. Dhe ka marë Gorea, Perizia.
tjerë dhe duket ka dalë jashtë me gjithë top. La ka marrë një shtrazë një. Vëllëm dhe Basi, Basi të një temër tonë, në në fundë në tëra gulli, shkohë shpetë e këgjotu një që gjuëm për tre, nuk ka shkohë, po të mbonë, dhe ja tjere falë, që është i Thanos, në sa duket. Ka fair play, në sa duket, në së dyë, me Stano dhe Ogden. Pasi ndoshta Ogden gjatë ka lidhur edhe mund të ketë goditur pak Thano, me gjithë, 76-60 pra. 4, Strawberry. Kalon tek Dukri. Dukri i tri futët. Devër TV, se në vetë ka marrë topën. Një të strafë një. Një punë pasë dhe Shano, Shak, Shënor. Shano një gjatë 62. Kalon tek Perizier. Perizier, bukur këtesa, e bukur këtesa. Kërkua, e një në kjus 6.000 e uta. Kërkua, një shfar ka bërë pak në parë, sa let. E ka shmangin në bërë të në të. Me gjithë, ka në dire. Jënë, dhe kërkua në rrata 7.4, ku bët gati, ja bërë një shpërtyrë në loj, 5 minutët e fundë. Dhe duket ka vetëm ndrim, nuk ka pushim, Strawberry një një ditë një apë një. Shikojmë pikët në tabelë, po janë shtuar të 81-64, ndërsa Strawberry është me 20 pikë. A i është rrëci më një, në po mërë dhe pushim të. Pak si 6 minuta nga fundi. Diferenca, padushim që është e madhe, 81-64, shkëpurë në rëndëm e 7.2. Shonden, Strawberry. Ndërko Jakov vjen kjo gjuajtë për 3 në të shumë Korea dhe ka marrë Strasbourg. Krasimin të Gjagojevic, Gjagojevic shumë të përton, dhe ka shumë për dy. Të tonë bërre për falë në sunë, pra të atë përpjasi. Në gjithari që kërkon që të pasrojë parketi, pra, së është i rëshqishëm. Edhe në kaun tjetër, pra, pa. Por të martën, të kemi në Vlorë, martën luet finalja e 3 dhe cire mund tjetë dhe fundit. Shqiptin të amultarit të shqiptin në basketbolën e femërë. Strawberry. Sera gollet bënë të interceptim dhe kope ka dalë jashtë. 11 sekonda nga vysur një të udës. Tonder, Strawberry atë poshtë. Shqiptari thot hapa dhe i takon gogës. Martin Gjagojevic. Tonë Gjagojevic, të finë dhe përton. Gjizhë e tja. Kësë të minë nga fundi. Në finale, Jojbu. Jojbu. Tonë Gjojbu dhe Gjojbu të Gjagojevic. Nisë Strawberry. Ja, dhe vërgjimi Perizier. Strawberry.
Kuan. Kabilis, Trazimir. Shondër edhe Basi. Basi me njerë të Kjagojevic. Kjagojevic dhe lartë, bu një blok. Kjagojevic ndalon që t'gjuhet, por e ka Basi dhe në fund për tre aji nuk ka shkuar. Edhe Strazimir. Edhe tek Basi. Basi. Në fund topin në kampionatin e Superligës në fund. Borisit Goreas, tani të kemi një ndrim, Dupin do të ulet dhe Richardson në lojë për të lutur. Ka të minuta të në shumë. Djagojevic. Djagojevic të ragovi. Një pasi di tek Basi. Ja dhe pasi ti tek Djagojevic po mirë shumë. Shënon Sera Goli. Shënon Sera Goli. Ti hyn në lojë në të periudhën e tretë. Edhe të katërt, periudhën e tretë duhet e luajë di gjysmën e saj, periudhën e katërt më të plot. Ndërsa ku ka faull në Sera Goli. Ka të katërtën, ka personalin e katërt. Po Basi ndrohet dhe është Djokovic në lojë. Po do të hyjë në lojë nga vija anësore për të udhën me 4 sekonda. Gorea, Pelizier. Pelizier, ja ku vjen gjuajtja për 2. Nuk ka shkuar, niset Strazimir një top përpara për Djokovic. Djokovic i thot që ta marrë një të shtyrë nga pas. Dhe minuta ka fundit. Ndrohet për të utër. Ka funduar gati 87-71. Dhe ka marrë Strobel. Njërë të Goreja. Ndërko me njërë të Kpasha, Strawberry. Strawberry dhe përton. E kërë njërë të Ogden. Ogden ka 2 sekunda për quajtu. Dhe foul. Shikojmë Thano ka shtëpuar dhe Thano ka fallin e 3. Do të aktivizohet tani edhe Djem të rinj për t'i pushuar titullarët. Në kohë që Ogden nuk e shikon të parën. Gati dhe ndrimi pra, e lezi në lojë dhe Ogden do të ndrohet për të utën, kjo për rrit e 71. Fumi ta, shpektaklimit, dhe më të i forës, në paket të njërës. Shkojmë, së da gollë. Ka për të marrë një mendim të tyre, për të të takim për të finale dhe parë. Djagojevic, Kano, ka marrë të në Strazimirit. Në akrobatie super. Dhe të zgjede dhe i gjojnë e gjithë Thano. Tele e 8 në 73. Ndërkoj që Gorera ka plëcur numërin e 5 personaleve. Ja, gjojnë e Thanos, e Lear.
88 në 74. Në marë Danielesi. Eka rëmbyrë në fërë Djagojevic, Strazimir vesh për 2. Ton Strobri. Ton Strobri. Ja ku ndalon dhe gjuan për 3. Nuk ka shnuar dhe fallu Sul. Ka shnuar zhuan tani. Duke të fallu Sul Richardson. Fallin e parë, fallin e parë. Thank you.